IVF apo fertilizim të asistuar mjekësor, një shërbim që çifteve në Republikën tonë deri tani u ka kushtuar diku rreth 5 milion euro dhe që tani e tutje pas procedimit edhe me blerjen e aparaturës e cila siç diskutuam me ministrin pritet të përfundojë gjatë këtij viti, do të jenë pra shërbime që do të ofrohen edhe në institucionet publike shëndetësore. Në një repart i cili ishte renovuar dhe është tërsisht i ri dhe do të mund të ofroj shërbime jashtëzakonisht cilësore për çiftet e reja që dëshirojnë të bëhen prindër. Dhe do të shfrytëzojnë natyrisht metodat e fertilizimit e asistuar mjekësor. Unë dua ta falenderoj edhe ministrin, edhe drejtorin, edhe gjithë stafin këtu për punën e palotshme në mënyrë që këto shërbime sa më parë që të jetë e mundur të fillojnë të ofrohen qytetarëve të Republikës së Kosovës, duke e ditë viteve sfidat me të cilat ballafaqohet kjo klinik dhe këto sfida duhet të merren